Vazhdon saga e Hagës, thirrja e dëshmitarëve këtë radhë të mbrojtjes për të treguar rolin e UÇK-së dhe të komandantëve të saj në luftën e famshme për çlirimin e Kosovës. Cilët janë protagonistët, cilët janë urdhrat, si funksiononte realisht shtabi i përgjithshëm i UÇK-së dhe kush ishin aktorët kryesorë të saj, cilat ishin marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Cilat ishin marrëdhëniet me aleatët dhe me NATO-n. Unë sot këtu kam të ftuar një pjesëmarrës të dorës së parë në luftën për çlirimin e Kosovës, njeriun që ka qenë brenda shtabit të përgjithshëm, zotin Dilaver Goxhaj. Zoti Goxhaj, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Atëherë, kam qenë gjithmonë kurioz të di ç'ne një oficer i ushtrisë shqiptare shkove në Kosovë bashkë me djalin, ishte detyrë nga Shtabi i Përgjithshëm, nga Ministria e Mbrojtjes së Shqipërisë, apo ishte ndjenjë patriotike? Kur filloi, unë jam angazhuar me luftën në Kosovë, Pas luftës që bëri familja Jashari në Prekaz. Dhe unë atë periudhë isha liruar nga ushtria dhe punoja mësues anglishteje në Kodër Kamëz. Dhe fillova të shkruaja. Këtu botohej gazeta Rilindja e Kosovës, që e kishte LDK-ja deri atëherë. Dhe unë i çoja materialet me shkrim dore, edhe ata i botonin të nesërmen. Dhe kjo vazhdoi nga muaji maj, fillova unë të shkruaja, deri në muajin tetor. Në muajin tetor, një ditë të bukur më thërrasin në telefon, në telefonin e shpisë, jam filani, një Sabit Geci. Tetor të vitit? 98. Dhe më thotë, jam një përfaqësues i shtabit të përgjithshëm të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës për në Shqipëri. Jam nga Drenica. Juve jeni ai që keni botuar këto shkrimet? Po unë jam. Sepse këto shkrime i botonte edhe Zëri i Kosovës që botohej në Zvicër, i botonte edhe Bota e Re në Prishtinë. Paralel edhe kjo rilindja. Po unë jam, kam disa përfaqësues të udhëheqjes të UÇK-së këtu. Kemi dëshirë të bëjmë një bisedë me ju. Dakord, i thashë unë, po mundësisht të lutem mbas orës 2 sepse deri në 2 jam punë. Dakord, tha, të pres në orën në orën 2 e mbrapa do jem tek 15 katshi që të më njohësh mua jam me shtaga. Tha. Kush i thoni shtaga i thashë unë, patrica, tha. Mrekulli. Dakord. Edhe unë zbrita nga autobusi, vajta në 15 katshi, e gjeta menjëherë Sabitin, edhe më tha që kemi dëshirë të bëjmë bisedë komandanti i shtab, i, i, i shtabit të përgjithshëm, Azem Syla, tha, kërkon të takohet me juve. Dakord. Edhe e lamë një ditë tjetër, biseduam në një Kafene te bulevardi kryesor, afër stacionit të trenit. Dhe më thanë, midis të tjerave më thanë, ku i merr të dhënat? I thashë unë ndjek televizorin, po për fat i thashë kam edhe vajzën dhe djalin që dinë nga gjuhë të huaja dhe i ndjek edhe në gjuhë të huaja. Ndjek edhe të dhënat tuaja që jepni, thashë, edhe gazetën tuaj dhe ato dal përfundime bëj shkrime. Mrekulli. Dhe po të paguajnë, i thashë më paguan. Edhe më paguan, më paguanin për çdo shkrim. Honorare. Honorare, 30 marka për një shkrim. Unë merrja 80.000 lekë atëherë, sa qe rroga e mësuesit. Mm -hmm. Kurse e, na i ndërprenë atë të pensionin e parakohshëm na i ndërprenë, gruan e kisha në punë akoma. Edhe mirë, më thërrisnin pothuajse çdo javë. Një ditë të bukur më thonë mua, ka ardhë Hashim Thaçi. Kush është Hashim Thaçi? Më thanë është drejtori i drejtorisë politike. Dhe më, më lanë takim të venim te Don Bosco. Atje që në, në një restorant, do të hanin darkë. Vajta unë, por që ne atëherë në, në ishte janari, që shpall gjendje e jashtëzakonshme në janar të 99-ës këtu. Edhe më dërguan një makinë të më merrte se pas orës 9 nuk kishte drejt lëvizje. Më dërguan një makinë, më morën në shtëpi, vajta. Dhe më thanë, më prezantuan me Hashim Thaçin. Unë aty e mora vesh ishte drejtori i drejtorisë politike dhe më thanë të kemi ndjekur dhe kemi dy kërkesa. Çfarë kërkesa kemi? Ne do të do bëhet një konferencë ndërkombëtare për luftën tonë në Paris. Meqenëse ti e njeh mirë luftën tonë, dhe po shkruan, se unë shkruaja dhe dy shkrime në javë. Kemi dëshirë të na vish këshilltar. U thashë të faleminderit shumë, kjo bëni një nder të madh që më bëni. Po unë nuk kam qenë ndonjëherë, s'kam përvojë për delegacione jashtë shtetit, e pare, s'kam përvojë. Po s'ka nevojë tha me ne do komunikosh. Dakord, i thashë unë, po unë nuk e njoh me detaje ushtrinë tuaj. Kështu që unë s'di se si t'u them, çfarë t'u them. Prandaj këtë s'ua bëj dot, u thashë unë. Po, Po mirë më thanë mua, ka dalë sot një shkrim, më thanë, kundër teje, kish bërë ky Baleta. Një shkrim, e më quante relegat i UÇK-së. Se unë thosha në një shkrim, në, në shkrimin që përgjigjej, merrja si model konferencën e Pezës. E qartë. Dhe ky enverist, armik i popullit. E qartë. I thashë leni, mos u merrni me të, se merrem unë, thashë, mos kini merak. Edhe me Kërkesa e dytë, na vjen neve në luftë. U thashë, mor po thashë, Ça profili ushtarak ke, Dilovar? Unë kam mbaruar të gjitha shkollat ushtarake. Skënderbegas, 4 vjet. Domethënë, këmbësor? Jo. Unë jam kam mbaruar për artiljer kundërajror. Mm -hmm. Pastaj kemi bërë 4 muaj kurs me kinezët për raketat kundërajrore. E bëmë këtu. Në 69 kur mbarova unë. Dhe E kam qenë komandant që nga komandant toge deri komandant grupi i raketave të drejtuara kundërajrore deri në 82-shin. Nga 69 deri në 82-shin. Në 82-shin më çuan në Akademinë e Shtab në Shtabit të Përgjithshëm. Mbarova Akademinë e Shtabit të Përgjithshëm në 84. Në 84 më morën, më mbajtën pedagog në Akademinë e Shtabit të Përgjithshëm dhe derisa na liroi Sali Berisha. Okej, të përqendrohemi te se këtë dua ta bëj si insert deri në momentin që të tha hajde me ne dhe çfarë të thanë? Të tha? U thashë, unë s'kam si të vij, si të vij unë. Djali thashë më ka ikur se djali kish mbaruar për pilot këtu. Po këtu vidhej karburanti dhe s'kishim zbë.